Kam pa musliman i ka kaplu materializmi. S'po i ka hi e kjo fe madhështore, e bukur, e pastër, e rregullt, për pak lek të shesin. Për pak lek thua është musliman apo nuk është? Sepse zbadhot dita ditës, ku është atje në punë dëgjon vetëm për lekun. Ku ulet në kafe bëjnë vetëm muhabet lekësh. Hape televizorin leku gjëja më e madhe, edhe bëhet dhe muslimani dhe muslimani e ndershme viktimë. Kurse hape Kur'anin dhe shikoje wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, tha e dashurun pafund, ajo i shkatroi paraja. Kur ti e ekzagjeron, të bëv zoti miliarder, ti paç gjithë mirat e kësaj bote, i pari me pushtet qofsh në këtë botë. Mjeta janë, mjeta janë. Nuk bëjmë kompromis me besimin e i madhi Zot, miliarda me qenë këtu Zoti e ka ndalu. Mos se kthe kokën fare. Më pak me qenë këtu, po janë halal, janë mirësi, janë risk, janë begati për të ndërtu jetën, mirë se vjen. Shijoje këtë islam. Shijoje se une kam me shumë pasion nga jo që na vjen neve. Sot njerëzit thonë vuj nga ankthi, vuj nga stresi, vuj nga mërzia, jam kapluar nga droga, s'me i danë do t'alkoholit, një stregdar të mendoj për femrat. Femrat i është bo obsesion të kënë një djallë që ti mbaj me para. O me jetë të qillahë, jetë që allahu ma khraja. Tha, kush është i devotshëm, i boj unë dha i madhi Zotë rrugdarje nga çdo problem. Ti shtuk a i dhe trun a i. Por, prokupimi jo, ju begatoft i madhi Zotë, është që ne t'jemi njerës që zbatojnë porosit e sundusit masume. Pra shtem, të që po vlazim, është një njërënësie t'jash zakonqme. Kjo është thelbi islamit. Kjo është tembra akilit kuptimit islam. Tu fillon dhe mbaron islam. Që njëri u e vetëm thot, nduket se ka i Zot. S'ke thonë gjo, asë në kopër shtuke. Nduket se është një që e ka po këtë universë, s'ka mundësi tjetër rastisht. S'ke fillu islam. Kur se ta njohësh atë mirë, ta studiosh e ta meditosh këtë universë, të ish në mjaltin dhe perlat e kurani dhe thënjive profetike, dhe të vendosësht ti ri dhe ere në veçanti, që veset të vinë nga gjitha anë dhe pasionet që duan të të shkatrojnë, dhe të thuash që knajsia më e madhe dhe adrenalina më e madhe nuk është droga, nuk është vesi, por knajsia më e madhe, misioni im që do të vendos, kuptimi më i madhe, largë mashtrimit më shumë, jam kur unë vendos dhe adrenalina ime vjen nga qenia ime për qeni devot që mi përkushtuar dhe të zbatoj porosit e shumë gjusi suprem të universi i cili më deron këte botë dhe në botën tjetër, duke fitur.